E takoi dje në Top Channel zbulojt porosia që Donaldi dha Samiut për borën. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Që nga dita kur Donaldi deklaroi se po lufton për të rifituar dashurinë e Bora Zemanit, të gjithë mendojnë se një gjë e tillë tashmë është e mundur. Me aq sa kemi parë dhe informacionit që janë publikuar her pas here, Donaldi dhe Bora janë takuar disa herë. Aktori po tenton me çdo lloj forme që të bindë moderatoren për një falje. Ajo që çuditi jo pak ishte postimi konkurrentit të përputhen, një foto me Donaldin nga zyrat qendrore të Top Channel. Djemt dukeshin të qeshur në foto, ndërsa Samiu kishte vendosur në përshkrim edhe emojin e Borës. Por si duket nuk ka qenë thjesht një foto, pasi Donaldi i ka lënë dhe një porosi për Bora Zemanin. Sipas burimeve të Panorama Plus, bëhet me dije se Donaldi ka kërkuar Samiut që t'i bëjë të fala Borës. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.